Nëse këto armë nuk do të ndryshojnë rrjedhën e luftës dhe nëse kemi të bëjmë një përballje asimetrike, atëherë pse po diskutohet kaj shumë përdorimi apo jo, apo lejimi apo jo i Ukrainës për të përdorur këto armë, zoti Demiraj, a thua se nëse Ukraina do t'i përdorë këto armë, do t'ja do të shënoj dhe fundin e luftës, apo do të gjunjëzoj Vladimir Putin? Spari, i vlen të theksojmë për ta sqaruar edhe për teleshikusit që Ukraina një pjesë të madhe të sistemeve dhëna nga Perëndimi i ka përdorë brenda Federatës Ruse. Mase të mos harrojmë mbadje, të mos harrojmë edhe ofensivën e saj në Kursk. Pra të 6 deri në 8 brigadave duke përfshirë të gjitha sistemet e mbështetjes logjistike që kanë këto armë, pra të mekanizuara, të motorizuara, të blinduara, artilleria, tanket dhe me radhë. Pra janë përdorë. Së dyti, më lejoni t'ju rikujtoj sulmet me Storm Shadow që janë bërë në shtabin e përgjithshëm të komandës së flotiljes, të detit zi ku u deklarua dhe vrasja e komandantit bazës nën admiralit. Goditja e luftanieve në ndeceve, goditja e disa bazave ushtarake, ajrore, në rajonin e Kurskut, në rajonin e Belgorodit, madje deri në periferit e Moskës. Pra, këto sisteme janë përdorë. Por më shumë se sa këto sisteme janë përdorë dronët të cilët janë dërguar me disa valë. Unë besoj që edhe Perëndimi e di shumë mirë, e ka të qartë shumë mirë, pavarësisht se një pjesë e madhe e lajmeve sikur Ukraina po fiton luftën janë lajme jo realiste dhe vetë ato e din, por këtë e ka sqaruar më mirë se askush tjetër, ish presidenti Trump, në rast se ju kujtohet në debatin e fundit me Kamala Harris, i cili deklaroi që sasia e ushtarëve të Ukrainës është në miliona. Në rast se ju kujtohet në mars presidenti Zelenski deklaroi 36.000 vrarë, ndërkohë që Ukraina humbet 2.200 ushtarë për gjatë gjithë frontit. Është e pa mundur për një shtetë që Ukraina tashmë prej 25 milion banorësh, me një ushtri prej 600 dhe 800 mi ushtarësh, të ketë mundësi për të afitu një konflikt nda një ushtri e 3 herë më të male, ndërkohë që ka këtë sasi humbjesh, ndërkohë që i bëri një gabim shumë të madh që një pjesë të rezervave strategjike i futi brenda territorit, të pambështetur nga ajri, të pambështetur me artilleri, ndërkohë që Vladimir Putini dhe ushtria e tij diktatoriale vazhdon duke i godit dhe duke i masakruar nga gjitha format, me artilleri, me dron, nga ajri, dhe nga ana tjetër duke humbur çdo ditë fshatra. Ishte një gabim. Dhe këtu në këtë studio me ju herën e fundit, ja u kam deklaruar me siguri që është një gabim i cili nuk do të sjellë asnjë rezultat, përveç se do ta rrezikoj ndjeshëm frontin lindor, gjë e cila po vazhdon të vërtetohet fatkeqësisht çdo ditë.